Nisim me pasyrën e shtypit të ditës në kanalin 7, gazeta Panorama vjen me kryeartikullin Dela akti normativ, vendimi si do lirohen shtëpit e ishpronarve. Qeveria garanton kredi pa interes dhe afat 30 vjeçar për banorët që jetojnë në shtëpit e ishpronarve, afati i fundit 1 nëntori. Mëtej, i shoqi 37 vjeçares që u vran nga grabici, drejtësia ka vdekur, më shkatruan familjen. Në hardishte të Shijakut, ku ju dha lamtumira e fundit fatbardha tafës, policia 113 të shoqëruar. Opinion, koha për një front opozitar nga Armand Shkullaku. Një tjetër opinion, dy gisht letër nga Dheu nga Hamdi Jupe. Rekujem vdiq një plazh në Vlorë nga Romeo Hanxhari. Mëtej, deklarata e pasurisë Ina Ramës, vila e makina, ja pasuria e antarve të gjykatës së lartë. Fushkruj ishte në hasmëri, shduket ish polici. Vendimi fëmijët që nuk dëgjojnë që sotë ndan fondin për 10 pacientë. Artikulli i gazetës Shekulli, alo 129, të përgjigjen 1M. Isa Meta, policinë e kemi telefonuar derisa jemi lodhur në numrin 129, por nuk morëm përgjigje. Ajo grua na vdiq në duar. E pa precedent, Filip Çakuli, personazhi kryesor i një libri në gjermanisht ku përshkruhet si krye mafioz që rrëmben njerëz. Mëtej, piromanët, Shqipëria në zjarre, NATO jep alarmin. Agustin Mandrea nuk doja t'i vrisja vlezërit ndoka. Letra e sotme nga Aleksandr Ndoja për plasja mes policve të shtetit dhe të bashkis në Rëshen. Kriza e euros, disa vende do t'a praktisin euron. Gazeta Shqiptare vjen me kryeartikullin Krerët e drejtësisë sa e shtuan pasurin. Milionat e KQZ Ristani, 30.000 dolar nga qirat Lazaj, blen shtëpi. Antarët e gjykatës së lartë, shtëpi në plazh dhe kredi deri në 450.000 euro. Nën kryetari i ri i KLD-s Elvis Çefa shet makinën. Hashashi Lazarata sit betejë me policinë në Gjirokastër. Grabitja, gruaja e vrar, familja, shteti të gjej autorët. Nga 1 nëntori qeveria të lirohen banesat e pronarëve. Intervista drejtori Barnave, problemi ynë kontrabanda. Eva Alikaj në akademi lëndohesha ishin ziliqar në suplementin Summer Pages. Intervista deputetja e PS Vasilika Hysi nuk ka arsye për referendum, dakord për imunitetin. Nga Pandeli Majko, opinioni ditës një traktat të nervash, mëtej një tjetër opinion nga Kiqo Vlushi, mos i fal këta sojsëz o zot. Kryeartikulli i gazetës Shqip, milionat e njerëzve të drejtësisë, nën kryetari i ri i KLD-s me apartament 123.000 euro te Mane TCI. Deklaratat antarët e gjykatës së lartë me biznese dhe prona të dhëna me qira, Erion Braçe, qeveritarët i kanë fshehur pasuritë. Mëtej, borxhi 75 milion euro sekuestrohen aksionet e Taçit, azerët marrin armon. Gent Ibrahimi, referendumi kërkon miratim me 2/3 e votave në parlament. Djali 13 vjeç e njohu një nga grabicit që i vra nënën, rrëfimet e familjarëve në Hardisht, Vjera i tha fatbardhës t'i hiqte Floridë. Sulmohet natën postbloku i policisë pranë fshatit Lazarat, plumbat i vën zjarrin Kodrës. Mëtej 100 vjetori dështon konkursi për shtatorën e Ismail Qemalit, vepra fituese do të futet në muze, në shesh do të dalë ajo e Odise Paskalit. Qezu për dritat, kuksianët blokojnë rrugën e kombit, fshatarët jemi të varfër, nuk i paguajmë dot faturat. Gazeta Mapo vjen me kryeartikullin Zbardhen milionat e gjykatësve, Ina Rama shton 23.000 euro, kreu i shish dhe avokati i popullit blejnë shtëpi të re. Mëtej, vrasja e fatbardhës flet Vjera si vdiq në duar dhe të birit 13 vjeçar. Nishani fërmos ligjin e akcizave, opozita e cilsoj anti-kushtetues. Lazaratasit sulmojnë postblokun me Kalashnikov 4 në kërkim. Shitja e Alpetrol rrit vlerën e kompanive të interesuara në bursa. Koment nga Alfred Lela, Shahin Nelaj, të cilin ju nuk e njihni. Kryeartikulli i gazetës Tema për ditën e sotme, gjykata vendos sekuestro ndaj Taçit për 75 milion euro nga Azerbajxhani. Vërtetohet skandali i publikuar nga Tema. PD, referendumin e bëjmë edhe pa u miratuar amendimet në kuvent, skandalet e ministrit Imami nuk kanë të sosur. PS, Berisha e përdor çështjen e imunitetit për të mbuluar dështimet. Editoriali Piramidat e reja të Sali Berishës nga Mero Baze. Opinion, konsumi i familjeve në rekordet më të ulta historike
nga Ilir Beqja. Opinion, familjes Berisha i kanë rënë të ardhurat nga Erion Braqe. Shqiptarja.com vjen me kryartikullin Vrasja për zinxhirin e Floririt, fëmia zbulon identitetin e vrasësit. Krimi në Tiranë, bashkëshorti i viktimës kthehet me urgjencë nga Italia. Koment nga Pierin Ndreu, krimi, qeveria dhe qytetarët. Vrasja e Ajdarit, Berisha humbi kontrollin në 1998-ën, ditari ish ministri Teodor Laço, ish ministri ju rëfej bisedat me ndërkombëtarët për situatën. Kryeartikulli i gazetës Sot, Pierin Ndreu, zyrtarët e Ministrisë së Brendshme të lidhur me trafikun e drogës në Lazerat, policia manipulon statistikat e krimit. Troket 97-a e Dirama akuzojnë qeverin për krimin që ka pushtuar rrugët. Guvernatori i superpaguar i bankës muze 1.8 milion euro në kulmin e krizës ekonomike. Berisha nuk deklaron apartamentin ku banon të rruga e Elbasanit si dhe atë në gjirin e Lalzit. Biberaj, FRD, koalicion me partite vogla të djatha kundër Berishës dhe Ramës. Gara për kreun e KQZ, njazi Kosovrasti, zëradhen për kandidimin. Kristaq Mitro, festivali 13 i filmit shqiptar, paprurje të guximshme dhe eksperimentale. Kryeartikulli i gazetës Metropol, Kostandini, status special perandorit Ilir, që themeloi krishterimin. Mëtej Gasil si tap, Greqi, Itali, në takim Shqipria në vjesht. Mota Elbasan pranon të martohesh me mua nga krye bashkjaku. Pes në pranga, Shqipria në flak, harta e zonave më të prekura. Borxhi publik deri në vitin 2015 synohet të shkohet në 58% të PBB-s. Artikulli i gazetës Standard, lirimi i hajdutëve, policia akuza prokurorisë dhe gjykatës, shërbimi i provës të monitorim 500 adoleshentëve të liruar nga gjykata dhe të akuzuar për vjedhje të ndryshme. Mëtej 100 zëra për historinë, a është gjetur originali deklaratës së pavarësisë në faqen 16 dhe 17 e lexoni të plotë këtë shkrim. Hartohet lista të pastreja do të lirojnë banesat e zëna ish pronarve brënda 1 nëntorit. Mëtej PD referendumin nuk kushtëzohet nga votat e opozitës. Studentët dhe shkenstarët e ri ndryshojnë kriteret për ekselencën. Kryeartikulli i gazetës Koha Jon, vrasës i dy fishti Rëshenit u lirua nga gjyqtari i Topit. Agustin Mandrea ishte dënuar me 24 vjet burgim, gjyqtari Arjan Qafa pas rishqyrtimit e la të lirë. Topi investon në prona dhe banka Ina Rama shton depozitat. Analizë në Shqipëri tona nga Kim Mehmeti. Opinion kulti i Hiles nga Frokçupi. Koment fyerja e elektoratit nga Fatos Saliu. Gazeta 55 vjen me kryeartikullin Rama, populli duhet marrë leje tek unë për referendum. Balliu, frika e vetmi andjesi që mund ta sjellë Edi Ramën në rrugën për heqjen e imunitetit. Berisha në 100 vjetorin e pavarësisë të mos harrojmë perandorin e lirë Kostandin, një reformator i madh i Evropës. Kryeartikulli i gazetës Zëri i Popullit, Rama, krimi në Shqipëri si në vitin 97. Lideri i opozitës, Shqipëria nuk qeveriset, krimi bën çdoi, teksa qeveria merret me grabitjen e vendit dhe kryeministri të vetmen punë ka të shajë shpif për opozitën. PS Berishës nuk i intereson integrimi. Qeveria ka dështuar të luftoj trafiqet, krimin e korrupsionin. Gazeta Rilindja Demokratike, inspektori i KLD, liroi vrasësin. Sharlatani që e ngritën në detyr gjyqtarin, sot aktron para kamerave. Mëtej miti i krimit nga Evis Qaja, anti-europanizmi e Edi Ramës nga Namir Lapardhaja. Tirana, Roma dhe Athina, bisedime për tap nga sjellësi drejt të finalizimit. Për imunitetin, radha i qytetarve që të flasin, Rama të hesht. Bashkia nis sot kontrollin e thertoreve, masa të menjëhershme. Kryeartikulli i gazetës të Integrimi, profesor dr. Shezai Rokaj, Integrimi Europian i vendit kërkon pjekuri politike dhe konstruktivitet, një shkrim në faqen 3. Nën kryetari bashkisë të Tiranës, Petrit Vasili, kontroll të rrept kushteve të tregtimit të mishit në Tiranë. Ministri Tavo, rritje e cilësisë së shërbimit për qytetarët në sistemin spitalor, përurohet vendosja aparaturës së skanerit në spitalin e Elbasanit.
Kryeartikulli I sportit shqiptar Muzaka zyrtarisht futbollisti flamurtarit, presidenti flamurtarit Shpëtim Gjika, ka konfirmuar blerjen e mesfushorit sot prezantimi. Miqësore Barça e pamëshirshme 2-0 ndaj Manchester United. Angli trajneri kërkon të mbajë Agger dhe Andy Carroll. Spanjë Mourinho është I qartë topi art për Ronaldon. Bayern qetësojnë gjakrat Gomez për 3 javë gati. Kryeartikulli I Panorama Sport, Mavraj bëhet kapiten, unë më I miri në Bundesliga. Këto janë pra zhvillimet më të fundit në faqen 10. Muzaka firmos në Vlorë, Rubio Mercatoja u prish, me spushori zyrtarizohet trajneri spanjol, shifra të çmendura. Tirana thyen flamurtari në miqësore, vendos Ginman Lika. Mëtej Itali zyrtare Milani merr Zapatën për mbrojtjen. Liga Evropës ish trajneri Tiranës do e mund Interin. Juventus Zonja ofron 20 milion euro për Lorenten. Bayern I hënës po na mundi Dortmundi do na masakrojnë. Gazeta Sport Express 300.000 euro për sulmin flamurtar skema alibi. Presidenti Gjika ndalet në synimin madhor për titull. Memeli, Vukčević, Soza e Pepa, Shto dhe Gjergjin e rëndojnë shumë kandarin e klubit. Tirana është Muça ende jo, miqësoria top e verës. Skënderbeu pranon uljen e pagës, biskup ikën nga Korça. Vllaznia Dragičević thot jo, duro alarm për sulmin. Kuksi, Alikaj dhe Malota goditje debutuesish. Legionarët Roshi shënon, por FSV Frankfurt pëson 7. Kryeartikulli I Metropol Sport, zyrtare Paris Saint-Germain, blen Lucas Moura, është zyrtarizuar dje në mbrëmje blerja me spushorit të Sao Paulos nga klubi Parisien. Messi në sezonin e ri, më I motivuar se kur. Kuqezit rriten në renditjen e FIFA-s. Zonja e vjetër mes Jovetic dhe Lorentes, surprisa Milan Zapata vishet kuqezi. Neymar I gjithë Brazili pretat medalje që I mungon, Bolt dhe Blake pa probleme në finale. Basketball, Spanja dhe Franca e mbyllin në grushte. Ky është Gazeta Metropol Sport me cilin kemi përfunduar pasqyrën e shtypit të ditës në kanalin 7.